Cila do të jetë ndërtesa më e njohur në Sarandë së shpejti? Mirë se vini në iFaro, epiqendra e re e biznesit, ku ju ftojmë të bëheni pronarë të suksesit tuaj në pikën më strategjike të turizmit shqiptar, Sarandë. Ky projekt gjigant, që shtrihet në 12.000 metra katror truall, ofron mundësinë ekskluzive për të blerë dhe zotëruar ambientet tuaja të biznesit në katin 0 dhe katin e parë, me një sipërfaqe 825 metra katror secili. Duke qenë se Saranda është një destinacion turistik botror me fluks të pandalshëm vizitorësh, ky lokacion kthehet në një magnet për restorante, markete apo dhe qendra shërbimesh që kërkojnë dukshmëri maksimale. Me një çmim prej 2500 euro metri katror, kjo pronë ekskluzive e Viva View Real Estate u mundson klientëve që rezervojnë një kat të plot ta sigurojnë investimin e tyre me vetëm 10% parapagim, ndërsa pjesa e mbetur prej 90% shlyhet pas 36 muajsh, vetëm kur objekti të jetë i përfunduar. Investoni sot dhe siguroni një aset të paluajtshëm në zemër të turizmit, ku vlera rritet dhe suksesi është i garantuar. Për më shumë detaje rreth pronës, na kontaktoni.